Në kuadër të ditës së gruas, këtë herë në Panteon vjen Elena Gjika, e njohur ndryshe me emrin e letrave Dora Distria. Një shkrimtare dhe publiciste përparimtare me origjinë shqiptare, mori pjesë gjallërisht në lëvizjen kulturore evropiane si kundërshtare sundimit despotik dhe shtypjes. Për krau fort lëvizjen kombëtare shqiptare, e mbajti lidhje të ngushta me veprimtar të shquar si Jeronim Derada, Dimitër Kamarda, Zef Jubani, Zef Serembe, Thimi Mitko e të tjerë. Rau mendime për organizimin e lëvizjes kombëtare, sidomos në vitet e lidhjes shqiptare të Prizrenit. Dora Distria vuri në dukje nëpërmjet këngëve popullore luftën shumë shekullore të popullit shqiptar kundër sundimit osman. Është e njohur në opinionin publik me një varg studimesh të rëndësishme. Të ftuara në studio Natasha Lako dhe Rajna Kovaçi. Na ndiqni të mërkurën në orën 20 në Panteon, një emision nga Nisida Tufa.